si kryeminisë është që të promovojë njerëz që përplasin për interesat e shtetit, për interesat e institucioneve. Dhe njerëz që përdorin pozitën publike për të grabitur shtetin dhe për të diskredituar institucionet që duhet të përfaqësojnë drejtësisht. Në rast se do të ishte realizuar plani i të ardhur nga doganat, ju nuk do të kishit nevojë fare të kërkoni sot qeverisë fonde për të bërë modernizimin përkatës të sistemit doganave, por do të kishit vetëm për të modernizuar gjithë doganat e Shqipërisë, por edhe për të modernizuar edhe shumë sektorë të tjerë dhe shumë institucione të tjera që nuk janë në atë nivel modernizimi që duhet të jenë. Unë jam këtu për të shprehur edhe një tjetër rëndësinë mjaft të madhe që qeveria që unë drejtoj do t'i kushtoj forcimit të financave publike. Dhe duke patur parasysh se të ardhurat nga dogana zënë peshën kryesore në të ardhurat në përgjithësi, ne do të përqëndrohemi seriozisht këtu, ashtu sikurse edhe tek tatimet, në mënyrë që jo vetëm të realizojmë të ardhurat nga doganat ndryshe nga deri më sot. Kjo nuk do të thotë që nuk ka progres në raport me vitet e kaluara, por është një progres që nuk na kënaq as pak, ndërkohë që mendojmë që rezervat janë shumë të mëdha se sa realizimi i detajshëm i të ardhurave. Unë i kuptoj edhe vështirësitë që kanë të bëjnë edhe me miratimin e kodit të ri doganor, që kanë të bëjnë me liberalizimin e çmimeve, me eksperiencën e nevojshme që duhet të fitohi për ta zbatuar kodin, për të bërë atë politik personeli që i shërben rritjes së rezultateve. Kam parasysh dhe krizën e Kosovës, së cilën nuk do të harrojmë në përgjithësi, jo për të justifikuar, por sepse vërtet ajo na mori shumë energji në përgjithësi si qeveri, në përgjithësi si shtet, edhe si vend, por sigurisht që për shkak të atyre ndimave që erdhën, për shkak edhe të përqendrimit të shtetit dhe institucioneve në atë problem kryesisht, natyrisht që kjo ndikoi edhe në mosforcimin si duhet të sistemit të doganave. Tani nuk kam justifikime për asnjë prej nesh dhe në rast parë për asnjë prej jush. Tani përfundimisht kodi duhet vazhdohet të zbatohet me rigorozitet. Aksionet prioritare me FMN duhet të përmbushen me përkushtim, me përpjekje qofshin edhe të sforcuara, sepse janë angazhime që janë marrë dhe që duhet të plotësohen pas një diskutim. Dhe ajo që unë duhet të theksoj është se qeveria ime synon përfundimisht të ndryshojë imazhin e doganave. Unë e di që doganat nuk janë problemi kryesor në vend. Ne kemi privatizimin. Kurtarët nga privatizimi janë shumë herë më pak se sa ato që ishin parashikuar. Ne kemi probleme me keshin, ku situata financiare atje dhe menaxhimi i është jashtëzakonisht shumë i rëndë, padyshim se sa situata në dogana. Ne kemi probleme rrugët, me shpenzimet publike në përgjithësi, me investimet të huaja të tjerë, por për vetë imazhin që është krijuar, për vetëm imazhin, sepse imazhi nuk krijohet kot, për vetë traditën që është krijuar ose që ka krijuar përshtypjen që doganat janë vendi ku mund të pasurosh më shpejt, janë vendi ku po të kesh mik një politikan, një qeveritar, mund të hyjë shumë kollaj, mund të pasurohë shumë shpejt, ku di unë, të bësh edhe ta klëkun përkatës me atë që të ka emëruar atje, dhe të mos mbash asnjë përgjegjësi, përkundërzit të ndihesh i mbrojtur. Kjo histori duhet të jetë e qartë që është e mbyllur një herë e mirë. Dhe me ato hapa që ne si qeveri kemi marrë dhe në kesh dhe në sektor të tjerë, duke larguar edhe njerëz me kontribut dhe të njohur edhe në forcën politike që na ka besuar të qeverisim,
fundimisht mesazhi shumë i qartë. Neve nuk na intereson më se kush ju ka emëruar juve. Aftësia juaj, partia X apo X qeveritar. Ne që sot e tutje duam vetëm rezultate dhe në emër të arritjes së rezultateve, se cili nga ju do të ketë vlerësimin për katës dhe nga mos arritja tyre, askush nga ju nuk mund të jetë më i mbrojtur. Pra është detyra, është rezultati që arrihet ai që mbron secilin. Të mos lejoj paralelizma që nuk i shërbejnë punës, vetëm krijojnë konfuzion, shpërndarje përgjithsisht. Pra për të vendosur një sistem hierarkik institucional, i cili bën që institucionet funksionojnë më mirë, i cili bën që përgjegjësia të transmetohet më mirë dhe që përgjegjësia të nxirret gjithashtu më mirë. Besoj se e kuptoni se çfarë dua të them. Ashtu sikurse unë ka vendosur të respektoj të gjithë shkallët e hierarkisë qeveritare dhe të administratës, të gjithë të tjerët duhet bëjnë të njëjtën gjë dhe asnjë gjë tjetër më shumë. Askush nuk mund të krijojë lidhje të shkurtër këtu. Në kuriz të personalitetit të drejtorit të përgjithshëm të doganave, apo të ministrit të financave, me kryeministrin, me antarë të tjerë qeverie, me drejtues partish politike, etj. Ka një hierarki, përfundimisht, kush nuk e respekton atë, del nga institucioni, del nga shteti, shkoj tek privati. Në shtet ka rregull, nuk ka kaos. Mendoj se mesazhi që dhash dhe për ish generalin përkatës dhe për ish drejtorin përkatës të policisë nuk ka të bëj me mbylljen e gojës së njerëzve që mund të kenë probleme, absolutisht, por problemet një herë mirë duhet të ndiqen, të verifikohen në rrugë ligjore dhe institucionale. Koha ku në shtet bëj gallat, ka ikur, koha ku varësi bënde shaka me eprorin, ka ikur, po edhe koha kur eprori shpërdoron të pozitën publike, besto se dhe kuptojnë të gjithë që përfundimisht edhe kjo ka ikur dhe po ikëm. Ne do të, jo vetëm do të shikojmë mundësit tona si shtet, dhe ju lutem shikoni dhe mundësit tuaja që të rrisni më tej të ardhurat e shtetit, por do të shtojmë edhe bashkëpunimin, edhe me Brukselin, me Kam Albanian në veçanti, që dua t'i vlerësoj për bashkëpunimin që kemi patur deri tani dhe në bërjen e kodit dhe në gjithë aksionet e tjera të përbashkëta, por besoj se ky nivel bashkëpunimi do të shtohet më tej, edhe prezenca e Kam Albanianes do të shtohet më tej në vend, dhe besoj se edhe Komisioni Evropian do të na mbështesë më shumë për të bërë atë modernizim që synojmë në gjithë sistemin e doganave. Përfundimisht, dua të them se jam vazhdimisht kontakte me Ministrin e Financave për problemin e doganave në veçanti, pa dyshim dhe për problemin e tatimeve dhe për shumë probleme tjera. Dhe qeveria do të ndjeki me prioritet dhe çdo ditë ecurinë e doganave, sepse paralizimin e të ardhurave doganore, pa forcimin e financave publike, programi që ka qeveria në të gjithë fushat e tjera mbetet i rrezikuar. Kështu që më mirë të rrezikojmë individ të papërgjeshëm, qofshin edhe në dogana, urojt mos këtë mbetur më asnjë i tillë, me edhe koha do të aprovojmë më mirë, qofshin në këto dentatime dhe kudo tjetër, në mënyrë që të mos rrezikojmë programin e qeverisë dhe më shumë sa të rrezikojmë të ardhmen e qeverisë, të mos rrezikojmë realizimin e atyre standardeve që kërkojnë qytetarët sot nga të gjithë ne.